Video në vazhdi është uploaduar për mi interneti më të shpejt të botë, Telco Fiber Internet. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV. Unë jëmë Shuki, jo Mailin që tu. Eli, bënja kamerës me dërë që ka eme. Në atë lytë Last of Us, kinorën vjesht. Unë ku pushuja 4-5 orë ku më fletë. Dhe dhe porzit u qova. Një tush edhe me njerë të vazhdoj loja që aty ku ku metë. Se shku mujtë me pritë shka ka me ndo të tje e mos me ditë. Së mzik, më ka zonë gjumi adisht, dup sa u qova ha po më luët. Hajde ta lujmë lojen. Ju më saroni me bo like, me na po follow në Instagram. Kina me të pardje që aty ku e ki milion. Në kohë të me në ditën e njëhit. Okej, mos të keshim tash. Më saroni me na po, thash, Shuki04 dhe Kosova Gaming TV në Instagram. Qatë urën e kemi kalu, po tash kinar dikun tjetër. Ata dy vlozën, njoni e ka zonë smuja tjetëri. Tjetër Tommy. Okej. Pësha ka ndollë me ty edhe me Tommyn, pëse s'jeni bashkë. Ato se kuptova dhe se mojtën me. Okay. Like Tommy, he eventually e kina një problem që se du't me kalu lumin këta s'du't me notu. I believe his last words to me were, I don't ever want to see your goddamn face again. Tash knena, ha nena. He's gonna help us? Knena po ka. Na të shku të vlovi jon Tommy që e ko emrin. Që sa vjetë se kemi po. Pi epizodës të par. Ku shë mon men para të kur me ma kanë mytë qikën. Na ju kon vlovi jon Tommy. Okej. Vetëm vazhdo televizis që tha, sese në gova dialogin shka folen ata saksisht mi u kalëzu shka ka ndoll. Okej, tash po vazhdojmë. Vohë shko kjo. Okej, që kjo është ta elektrona rrymës. It uses the river's movement and turns it into electricity. Okej, për i kalëzun shka është kjo taman. Look, I know what it is, I don't know how it does it. Ta eksplorojmë tash. A e kom qëtë atë tikëm po. Ishala ka shumë resursa. Skopi pra altia mu mu dok. Që kjo është mirë. Që kjo është mirë. Që to du të mi mush pak plumat. Tash të këqyrim këtu shka muj me maru. Një thik mujna me maru. Se di kjo sako, po pas sësht kjo mel vepën. Oshtë bejzbol. Full e, kitë full i pasna. Gjithë kur kanë qitë në esen, ose full, ose... Gjithë kur kanë e problem... Left, apo? Aha, po me bo... që përshjet rrugën me bo. No, ajde, si dhe analogin. Aha, që kemi shkua tjetër në bo? Qika jeme? Prit, në shtakonaj taktik? E di që. E di, Eldi Rich tu. Dej ati, që kina me shku? Njena nëllëcën hypi, ma. A është edhe anjena qëllësia, po. Në në tur sëmë në tonë se e qëtë ujë për jashtë. Nice. Eli, që pëthu ishti me shku në atje? Këtu a muj me hi? Po shumë zorë ko ka. Ok. Dishka une du të me gjithë, tha. Rri që aty. Pa grafika e ka disë për kukrish. Kek një nga po do këtë si ma qëtë. Shkon në rujnë a isen. Jo. Hani në to. Spo mu isha kënë nga me shku. Aha, në ashta mu i këtu për mi me hyp. A, që ku kënë drasa atje. Last checkpoint.
Që e ku kur ndrasa atje. Që shtut, tash si dhe këto. Po bishe. Që e ku kje ndrasa që tu kështut. Ndoka që jo ma su kon ndrasa. A mu mu dok si ndrasa, ej. Zdi që shku me shku në dej atje. Nashta du të me shku në ruj knena. Edhe aty blokona në gjitë në edhe hybi. Bash du me përru. O më shumë po... Sëpëli... Sigurisht ka në isen në ruj. Në këmë duhet me gjithë ato. Duhet me shku kështut. Prek e rethin. Opa. Ka dole, shë kemi këtu? Im posht me njerë. Ka dole. Kjo mëso, o kjo më përme kalu edhe mune me shvizu. Po është mirë tash une me dalë piktuit. Se energjia më shkon cup. Ok, tash me shku kështut. Me prej kërëth. Edhe nashta muj me qel. Apet last checkpoint. Vi apet këtu. Ose s'ka shka me prejbe. Vazhdojmë. Me pas nëj shonc. Mena në këqpi me i nashta, ku me dit. Ok, knina. Ha, nëj rrug dalje, po që knina e thyt ku ka. Nëj suki. Dil nëll, shpejt, nëll. Qëtu po duf kam i. Mushu be full. Rëth. Qëtu nashta mu i me hi. Rëth. Qëtu e kibe një të prejnë e shuki. Qëtu? Ha? Ja, dil nëll. Sefte qështu të më ndollë diçka që s'po muj me kalu me të parën. Hajde dhe pak njëna. Hajde dhe pak njëna. Hajde tash qëtu. Qa kosht kjo e qëtu që muj me hi nashta, ha? Prejt qëtu. Ka kjo pjesa këtu. Dil nëll, dil, se ki me dek, dil se ki me dek. Ajt kure qes për jashtë lemron. E gjeta rrugdaljen, Not me njerë shukjo dhe ti me gjithë këto dil. Ajt Eli. Ajt që keme? Okej. Yp. Si që mësu me nuk tu? E të sunet mësaj. Po përdzohëm Eli, moju mirë. Ka dole që keme. Shuj se e gjeta ku dhe të me parku. Po ndo këtë kjo mëso pak nërë. A mune shëllin e sërë me bu? Po ajo kone edhe një murë për masë. Eta e ju konë muri maj sigur që kjo konë do këtë, eh? Që kjo muri konë do këtë, ma sigur? Jo be s'ka shonëca. Ku gjë për e që edhin atje poshta petë. Qësa fort për në tana, plak. Eli maju, mustanin, këtu jo mune. Okej. Hajde Eli. Apo i pishti në ashtë amu ishti me qelu në përshkoj deja tjeme në tu. U sa ljumi fort. Okej. Qa që li zdut ma shumë. Tut ma shumë miro. Hajde, mos tanin. Teamwork. Nice. Teamwork. Ta shë përshkoj në atë posht. Ka mali. Me bo më shdruj posht s'ko këthim. Unë e s'qëm qaj që se eksploroj këtë veri, no?
crede, fu. Nu sta anii, anii si. That's too small. Ok. De cu ce pasca? Le-am încercat, ce tu catch? No. De cu ce pasca mă rog, ce tu fmina, digon. Things happen, and we move on. Ok. That's enough. Bă, Lili, mă-s bun și-un pute pe Lili. Let's get to Tommy's. Ok. Hai pe școlea de Tommy. Mă să știu că... Vore ce că-ți văd? Să dici ceva fiole, a thot. Ce-a thot? Să zbesoi că tu... Ce tu ce e ca mut? Nu că eu mi-e sigur, vala. I know I am too. Shumë jo mund, a? Ok, që pi bjen rruga njët, pi atjet këtu, a? Nice. Hajde. Së pëm kujtohet bash, a u kon bash që kuj ven, a? Mena, mena. Shte që atjet duke me shku, po ta këqyj që tu shako. Që shumë sen, ha? Shumë resursa. Po more mere. Alti me skop. Mere, qite në cef. Në qonë, qite. Kjo njerë për njerë nuk duhet, Quki, po... Me trin aty si s'ko shumë pluma. Full, full, full. Edhe kjo ku ka full. S'ko me maru në esen tjetër. Shok, që tu na shtaj përfundojm tash video, se mrivëm të kompi. Që po shijet, po. Pshet? Okej. Okej, thuj qikës me ra posht. Me, e ke armën posht. Okej, këqy që po thot teta. Hello. Okej, vetëm kalzom një që jeni t'hupën. Okej. A për njoj shta njerëzit? Këto për njo. Kjo vlov jem i dosh. Tommy. E vlov jem. Qyshe. Vlov jem. Mirë ti, mirë. Po vjerë mirë që po qo. Për thimi ta kusha shuki. Shumë vjetrua. Ka dole. Edhe ti dishka si e ba mirë. Kjo është marinë. Okej. Mos për përkëthej se s'po di. Qysh tash nashta storyn kina me marrë. Edhe apo, po. S'po di. Qysh ki artë ide këtu storya shumë e male. Vazhdoj, a e një unë tu, vëjfë, sa të dush. Për i besoj ka kuj vlavit. Normal që dush për i besu vlavit, jo, ku i shis për i besu. Okej, shok skena tjetër, që tu na për përfotojmë këtë video, shemi mas nesën. Pse me minutosh dvogel videot përshka këtë që ashtu ty në qapterat, përshka përbohet qapteri save, une përkop qapter mas qapteri ose epizode mas epizode me kryo dhe qëtu të me bo, ju doa shumë për qekin. Video në vazhdim është uploaduar për mjë interneti më të shpejt në bo, Telco Fiber Internet.